pullazi ra e 4 vetura u dëmtuan. Por përpos dëmeve materiale, stuhia që e përfshiu pas ditën e së shtunës lagjen Bregu i Diellit e edhe pjesë të tjera të Prishtinës fatmirësisht nuk la të lënduar. E banorët thonë se qatia ishte një ndërtimi pa leje në objekt. Mujnë me thonë që është rrezik. Kulmet janë pa leje, pa siguri, ka pas protesta, ka pas gjithë. Mbi ndërtime pa leje ka gjithë ankesa, po s'merën parasysh. Ky bërit e ditur se dëmi që i është shkaktuar në makinë kap vlerën e rreth 500 eurove. E përpos policisë e zjarfikësve në vendin e ngjarjes dolën edhe inspektorët e ndërtimit. Jam duke bërë proces verbalin dhe çdo shkelje do të evendetohet dhe do të gjobitet. Pushtica a bërit e ditur se ishin lajmruar paraprakisht se mund të ketë një stuhi në krye qytet, andaj ishin në gjendje gatishmërie. Ne kemi pasur disa raste në qytet, disa pemë janë të rrezuara, janë vetëm në përfundim si për gjitha raste. Glisat e rrezuar ishin në rrugën Agim Ramadani si dhe në atë Luan Haradinaj. Kështu ishin 6 raste në total ku desh të intervenuin zjarfikësit pas shiut e erërave. Kena intervenu në Topone, në një vend ku ka pos ujtë të grumblu, kemi intervenu edhe në dy pjesë në Dobrev edhe në Shushit, përsa në Topone ka pos edhe zakonisht o zën ku soher po kemi shirë atë rëmbyshëm, po atë pjesë po e vërshën ujë. Rrugët me ujë umbushën edhe në pjesë të tjera të krye qytetit.